Harmonia në mes krijesave dhe ligjit fetar. Padyshim, jeta shoqërore, qoftë ndërtuar në bazë të argumentave racionale tradicionale ose në bazë të themeleve të kontratave shoqërore, nuk është i ndarë nga ndikimi dhe reflektimi i anasjellë i individëve dhe veprimtarisë të tyre. E mira dhe e bukura janë të dobishme për individin, familjen dhe shoqërinë, dhe anasjelltas, e keqja dhe e shëmtuara janë të dëmshme për të gjithë. Zoti i madhëruar, i cili është dhe krijuesi i gjithësisë, me instrumentin e ligjvënies dhe krijimit, ka rënjëzuar tek njerëzit, madje dhe tek shtazët e tek bimët, instinkte racionale, shoqërore, natyrore dhe etike, me qëllim që në ndriçimin dhe dritën e përhershme të tërheqjes shpirtërore, të mbajnë ndezur flakën e ekzistencës së tyre. Krijuesi i gjithësisë, për vazhdimin dhe mbijetesën e gjallësave të tjera, e ka konsideruar si të mjaftueshme vetëm këtë tërheqje, por për mbijetesën dhe ekzistimin e njerëzve, ndryshe nga shtazët, ka caktuar dhe elementet të tjera mbrojtse, për arsye se njerëzimi nuk është si shtazët dhe bimët, që brezi i tyre të vazhdoj vetëm në bazë të instinkteve jetësore, seksuale dhe dashurisë së lirisë. Foshnja e porsalindur, pas lindjes, ka nevojë për ushqim, për kujdesje dhe edukim të mirë. Dhe nëse tregohemi të pakujdesshëm ndaj higjienës, jetesës së tij, nuk ka mundësi që të jetojë. Për këtë arsye, martesa është institucioni më i dashur që Zoti i Madhëruar e ka përcaktuar për ndërtimin e vatrës së lindjes dhe djepin e edukimit dhe të zhvillimit të llojit të njerëzit, me qëllim që tërheqja dhe joshja të kufizohen në ambientin familjar dhe të krijohet një brez i shëndosh dhe edukuar. Duke pasur parasysh që tërheqja dhe joshja seksuale e pa kontrolluar, asnjëherë nuk i dhuron brezit të mbijetuar fëmijë, dhe madje fëmijën e vëren si shqetësues të shfrenimit të vet, dhe brezi jo i shëndosh nuk njeh baban dhe nënën me qëllim që të vazhdoj atë racë. Për këtë kërkohet që rendit ekzistues dhe ligjit fetar të përkojnë për arritjen e qëllimit të përmendur me lansimin e normave të nevojshme, si dhe të përcaktoj shkaqet e arritjes në ato qëllime. Bulesa bën pjesë në këto shkaqe.